Pse në Lezi, shkretari Partisë Demokratike në Kukës, e Lezi Falemderi, dhe Gens Burimin e kemi në këto momente, dhe Gensin, Gensi të përshëndes, nga Franca. Gensi, dua të hapim bashkë bisedën, mi jep një koment të parë për arrestimin e Zotit Meta. Jam i shokuar me imazhin e kipash, sigurisht që mund bësh komentin e rastit që asgjë nuk është mbi ligjin, askush, Grecia bë punën e saj, po jetojmë në perëndim dhe nuk shohim kështu gjë është. Nuk shoh, nuk pash Trump i akuzuar për ngjitje armatosur. Ja që s'është arrestuar në atë mënyrë, pse s'është arrestuar fare. Që nuk e kuptoj përse kjo manish e i këtëretien Shqipit e tjeret e bëjë lorë në një lojë sherifi të i lojë magrash që janë këtë dhenja. Bashkin, të mbaroj, bashkin e patën shumë debatën të studio se përket arrestimit të Berisht, se u tha që Berisha nuk i përgjigj këtire spaku. Në këtë rast, ka patur në një munges përgjigj nga në era e metës këtë spaku. Ka patur në një fuzim të praqitesh, ka patur një fuzim të në ditë, të shpjegohet, po imazhet të tilla duhet përshtypja se po arrestohet një baron droge, i kapu në flagrans, në Kolombi apo në Meksik, po në kur për një syrtim më larg që shoh habitem përse duhesh ky lloj spektakli. Është njëta gjë që pyetja që bëja edhe për Maltezin. Përse kjo drejtësi spektakël? Është diçka që do ta pagoj shumë rënd drejtësia më vonë. Shumë rënd, pse sepse do krijohet një cikël frustracioni. Pse do jetë në pushtë të kohën. Logu në shikoj që do të ndërhyj gjithkohës. Jo, Logu ka diçka për thënë. Zoti Burimi, lidhe me një koment të shkurtër. Nuk e di nëse ka ndonjë mënyrë tjetër ekzekutimi të masës sigurimit arrest me burg në kushtet kur personin e tim ka një marrëdhënie tensionuar me prokurorin. Kreu në prokurori se e cilëson Dum Dumani. Prokurorin e ka akuzuar e ka etiketuar si organizatë kriminale. Simin e kanun, këtë lopu, simin e kanun. E ka akuzuar si zgjatimi Partisë Socialiste. Ekzekutimi i një masë e sigurimi, arrest me burg, e tillë është për çdo qytetar. Në moment që të lokalizon policia, aty të ndalon dhe të shoqëron për në komisariat. Nuk ka asë, kapuqat po. Kapuqat, se kam dhe i koment për kapuqat, ato janë djemë nënësh, ato janë babalarë, ne e kemi parë dhe e dim gjithë që politika ka lidhe me krimin. Rasti i Zotit Qyrbja provon atë marrëdhënie në krim politik, aq të afërt. Po. Dhe ato djem nënash të operacionales, atë BKH-s që janë, kanë nevojë t'u ruhet anonimati. Kështu që prandaj ishin dhe me kapuça, nuk është se kishin një rrezikshmëri të lartë, por pra në kuptimin kriminal të subjektit në fjalë, por ne dim që lidhja krim politike të tjilë dhe të garantojnë në diçka dhe të garantojnë ja e mbylla të garantojnë në diçka mase Erjon Velia jo po Edi Rama edhe i me kapuqa do arrestot do jemi dëshmitar dhe njerë Logu, jam në Francë, jam në Shqipëri nuk është kanunin përëndimin ku ati, për aji e shau drejtim. Për punë e madhe, për pëse Meloni, që për bënd, të 20 Meloni që i përshat drejtim italiane, që i anulloj paktin me Shqiprin. Zotri, nuk ka pas një mardhënje bashkëpunimi, si që kemi rastin e zyrtarve të tjerë, kanë qënë bashkëpunus me prokurorin, i është komuniku akuza, masa që do pritet masa sigurimit, kanë dërzu mandat, janë paracit prokurori, janë kanë vazhdu atë. Nuk jemi pare këti rastit, anë më mësë të fshihemi pas gishtit. Ой, мы типа, просто...